12 maj 2013, 2023, lutem, në Elbasan në përmbyllet fushat. Mos e votoni në fletën votimit logon e Partisë Demokratike, përbuzeni dhe shkelmojni, janë kandidatët e Peng Alibashit, tekstualisht për perifazojit. Dhe në basi dha këtë direktivë o të të ti, ato kandidatët e ti morën 221 vota bashkë me ndëstërin dhe me 8 partit tjera të vogla. Okej, okay, e qartë. Zoti Gura, mirë, e përfundojtë. Kjo është ndarje tjetër. A përsëri okay, dhe njërë pytje në të njëse. Partia Demokratike me Sali Berishën, jemi në prak të zgjedhjeve? Tani, Partia Demokratike është partije bashkuar. Unë nuk e kam dëgjuar, pra unë di këtë si të vërtet nga faktet publike, pra që Sali Berisha nuk kishte dorë nga simbolet, ndërkohë edhe kur njerëzit e ti më të afërt, kryesia, gjithë e këshillonin që të heqë dorë nga ajo. Votat në zgjedhjet e shkuar në 14 maj i ka marrë Sali Berisha, sepse gjithë kandidatët që dolën, nuk ka rënsi kush fitoj, kush humbi, gjithë kandidatët që dolën, dolën në bazë një procesi të iniciuar dhe propozuar nga Sali Berisha. Pra ishin votat e Sali Berishës. Vullën e pamne se sa vota morë. Po, dhe humbja e kaq bashkive në masë ishte, ishte falë Sali tani, Berishës? Tani, tu s'ka apo? Pas zgjedhje. Pra, po themi edhe kaq me gjitha këto, pra, pa emër në fletë votimit, pa logo, pa komisioner, pa vullë, ky Sali Berisha mori kaq vota. Okay. Pa para, se i kishte para fondet e buxhetit shtetit që shkojnë partive, pra, i kishte luli. Ishte penalizuar dhe nuk mori pra, vota. Pra në këtë aspekt, shkuarja marrë e simboleve të Partisë Demokratike nga Berisha është një proces. Tani, lufta në Shkodër... Tani, zoti Berisha është i akuzuar. Po, tani, thashë edhe në fillim. Pra, kjo dosje, përveç betejës politike, dosje, do të ketë atë juridike po, gjatë këtyre muajve. Kjo betejë, unë besoj se kjo nuk ka gjykatë në botë që do nuk do e hedhë poshtë këtë, në qose nuk e hedhin gjykatat shqiptare, do ta hedhë Strasburgu, dhe atëherë do jetë, se po e hodhi poshtë Strasburgu, do paguim edhe njërë dëmshpërblim këtyre në për këto maskaralliqe që ka bo SPAKU 4 vjetë e ca. Dakor, andikon kjo tek partia? Unë nuk besoj se do ndikojnë ke partia, sigurisht, në qose do ta vonojnë lirimin e Zotit Berisha, se besoj është, do tjetë diçka që a i po gjykohet tani dhe mund dali lirë, nuk prish më prova, nuk kikën më jashtë shtetit, të dalë, të thejsh partin, dhe gjykata në qëse dënon, të rrishet. A i demokrati apo militanti thjesht pasionant pas Zotit Berisha, tashmë që lideri ti është i akuzuar, cilë është perceptimi që mund të ketë ai? Pra, kemi një, ja vetëm ta përfundoj. Kemi një lider me probleme gjyqësore, Partia Demokratike nuk ka më. Do ta, e para një Berisha komunikon çdo ditë se ne e shohim. Apo e kundërta, mund të stimulojë, mund të forcojë shumë. Kjo është gjykimi im. Gjykimi im është që militanti po edhe elektorati i gri, se problemi më njerëzit që e kuptojnë më shumë se çfarë po ndodh me këtë dosjen Berisha është elektorati i gri. Ne takojmë njerëz, kontaktojmë njerëz që janë as i thart Berishës, as simpatizant, ndoshta s'kan voto kurrë për Partinë Demokratike. Njoh edhe njerëz të majt, shumë të majtë të thekur që gjithmonë është përsekutim politik. Është e padrejtë, është dosje politike. Po çështja është a do të japin ata votën Sali Berishës? Ky është interesi. Tani do të japin votën, do të japin votën Sali Berishës, do e shohim domethënë kur të vinë zgjedhjet se nuk mund ta gjykoj, por penalizim nga kjo çështje nuk ka. Besoj për militantët është e ditur që do t'i forcoj më shumë rreth partisë, do t'i mobilizoj më shumë për zgjedhjet e ardhshme, dhe pasaj të varet se çfarë listash deputetësh, se kjo nuk ka të bëjë vetëm me emrin e Sali Berishës. Patjetër. Por unë besoj që derisa të shkojmë te ajo fazë, Berisha do duhet lirohet patjetër. Edhe të gjykohet. Zoti Asanaj, si do ndikoj kjo tek elektorati? Ishte thash, më mbur pa, sepse zotria më mbur gjatë diskusit ti thot që duke qenë pa vullë dhe pa logo, ka ndikuar që të marrin më pak vota. Ndërkohë që tani thot që edhe pse është përsëri në të njëjtin diskriminim sipas ti nga diskriminim ligjor, pra po merret në hetim dhe i pandehur padrejtisht, kësaj here do e jap një impuls elektoralit të tij. Në gjykimin tim është ka një kontradiksion ose çka kontradiksioni ka? Cili është? Ose të ikën, ose të bëhet një padrejtësi, të merret vula dhe siç thua, dhe të ikën elektorati, ose siç thoni ju, nëse bëhet një padrejtësi, siç ligjore, siç është padrejtësia e majës i pandehur duke në mënyrë me urdhën nga Edi Rama, ky ta jep një impuls të shton votuesit. Në gjykimin tim është kjo e dyta më parë.
Atakon njerëz, unë takoj njerëz dhe gjithë njerëzit, po them për elektorat gri, por edhe të majtë shumë, se kam edhe shumë njerëz që i njoh nga e majta, sepse gjithë e shohin që kjo është përndjekje politike. Nuk ka rëndësi do e japin apo do e japin votën Berishës, po them, nuk e japin ato të majtë. Por kur është bindur një person që voton gri... Gjithë thonë, zoti Gurra tani... Jo, është e vërtet, kjo është nuk është perceptim këtu... Atëre, zoti Berisha do e galvanizoj, do elektrizoj njerëzit që i vejnë poshë rrugicët, pra që janë berishistët. Pa diskutim që një padrejt, një goditje nga lidej të tyre, madje edhe si ku të dalë i vetë a i, më që të thot që akuzat janë të vërtet andaj meje, ata janë të verbën, nuk kanë, ata kanë gjellë të mos arsvetojnë politikisht dhe mos kenë racion. Ata njerëz do i shkojnë për arsvje personali, i shkojnë për dashuri për kaluar, i shkojnë për nostalgji. Elektorati gri, mund të ndikoj kjo? Zoti Berisha, elektorati gri që nuk i afrohet do të në gjykimin tim, por nuk i afrohet do të që thash pas elektorati të tradicional të Partisë Demokratike. Pra, zoti Berisha është një njerëz që në kukës Partisë Demokratike... Nuk mund të nxisë ata, zoti Hasanaj, duke parë të si një padrejsi që i bëhet një lideri politik, ish kryeminist, ish president, dhe në këtë mënyrë ti simuloj më shumë për t'i dhënë votën? Shqipëria, Bruna, është vendi më i varfër në Europë, dhe vendi me indeksin më të lartë të korrupsionit në Europë, nga SPAKU, apo nga 33 vite e qeverisje ku zoti Berisha ka qenë 13 vite kryeminister. Për zotin Berisha, po dalin prova dhe po i pranon që ka shtëpi në kryeqytet e Europës. Ato shtëpi janë të Altin Durmanit, apo të janë të familje zotit Berisha. Zotit Berisha i bën një akuzë direkte, edhe nga mua, të dalin të zonsoj pullat më të lartë të Tiranë. Pullën e kompanisë që të shpeqim e shirit, 73 kate të në bulevard i rinë. Pullën mali në Tiranës, në brata zotës të Altin të gjithë, zotit Berisha nuk shpet pare, dhe të kronarja të pulle është i avënsi i vitës e zdjaj zotit Berisha. Dhe ju mendoni që në Shqipëri ka njerëz ka ish naiv, pra dhe gjykojnë Berishën si viktim, dhe ne jemi në një ato bizëm për revolucionin francez, po përsëritet në Shqipëri, dhe viktima dhe Robespierre ishte drama dhe viktima sa të Berisha. E kupton çfarë zoti Albana, ne thjesht kupton çfarë është kjo në atë vendos sovrani ditën e zgjedhjeve. I gjen mënyrën e gjuhën me Tiranë. Në gjithë dosjen 500 faqe nuk përmendet asnjë rresht. Prit, se ka një propagandë shumë interesante që bëhet këtu. Duan ta lidhin Berishën jo pse s'donon kullat, jo pse s'bën këto, pse s'bën atë. Në gjithë dosjen nuk ka një rresht që të thuhet ky oligark apo ai oligark ka pagu Sali Berishën, i ka pagu shpenzimet shëndetësore, i ka pagu gjyqin në Francë, i ka pagu këtë, pra nuk ka asnjë oligark. Nga ana tjetër dalin thon dal Berisha tani për kullat, lejet e kullave në Tiranë, 90%, 99% i ka dhënë Tirana. Jemi aftuar oligarkët me emra. Jemi drejt fundit, zotja Sana, zotja Sana, ju falenderoj shumë, zotë Gurra. E gjenë që të kastratin e me i letër të dosja që ka Berisha, se gjenë, Zamirmanen e gjenë. Ju falenderoj shumë, zotja Sana, falenderoj shumë që u bët pjesë e kësaj bisede, njërë tjetër e vazhdojnë. Falenderoj shumë, do flasim për Partinë Demokratike, për Partinë në Pushtet, falenderoj që u bët pjesë, zotë Gurra, falenderoj. Kënaqësi që t'ju kisha në këtë bisedë.